Koja në gjumi s'po merr, sa shpiuni shqiptare shkon. Sa shqiptare kishe shit bëthën. Na kanë shi, na kanë mytë. Kuku për neve që na ka qetë. Shqiptar, shqiptar që e bërë. Mirë mëngjesi, se jam shumë nervoz. Por e më për thëmë, Albin Kurti të bëj thirrje. Go mirë, shta, shpionët, shpioni rrin me shpioni, kejt qio në unë kejt bërështini. Hojnët, kejt bërështini. Me emër të Allahit e pa zhëbo Allahi emër tjetër vetëm Kosovë jam. Shpionët shtini në burg, qëta hojnat dytë, edhe kov kismet Kingu, King, Rasim Baba, do të tërzën vizën, ju pshu sham vizë, edhe do të vinë në Kosovë, buke kryp edhe du me dek në Kosovë. Po hiqmi qëta hojnat, qëta laperat, qëta shpionat, shiu në unë krejt bërështini. Ju përshëndet King Rasim, e ju që këruni tash komente, që atë dëni shoni. Edhe kallëzoni, a me orë në Kosovë, a me lejnë në Gjermani me dek rrugëve në Gjermani këto fikallët që shikën, as pula s'ka. Shikoni, kejt flejnë, zhurëm s'guxon me bo, Biliviqat je dalë malu burë, po shë familje burë. E që më ka qitë për tokë, që kjo shpion, që kjo laperit, e në unë që ta rrogoqët. Këta kanë shitë Kosovën, në t'jem, ju s'po t'ini qo. Krejt rinia iku. Qyre tash, ku t'iqen hajna, t'iqen shpiona, t'iqen laperat, krejt kanë më këthy në Kosovë, i pari une, ta ishte krejt pas meje. Ju kisha lutë, që kruni, ajo pëlqej kjo video, ajo, ju përshëndet Rasim Baba, kalofshit mirë.